Stacione mai spon. Me pa edhe një video të Ardit. E kam që të video e kam pikë dot. Edhe një video të Ardit. Edhe po këthemi me të regun do di që sharake. Mandej, po vazhdojmë. Unë që në mëngjes më reagoja që jam single, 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 single. Dhe do bëj tani në fakt një ti republike të kërkojmë nusa. Kërkojmë më nusa. Kërkojmë më nusa. Kalon. Pa duhet të bësh, të jesh besnik. Pastaj, qka kërkon ti të një vajzë? Unë kërkoj humor. A ka ndaj nuse për mua, se unë jam kështu që një mbarë? A një nuse për mua, ndi nga... A, a një pa të lip. Ordi është të lip nuse. Me halon se ka gjithë, është të lip nuse. Apo bo është mësit për mua. Me mujtë me gjithë, po. Pytja është kjo, a i ke menduar ndë njerë të bësh dëndër të familjes moderatorin e alarmi që jam unë? Jo, ti e perfekte, por... Okej. Ne janë në mirë mora. A njerë dhët me bit, a je single? Single i plot, full time 24 orë. Okej, bro, hajte që i grujen. Ta kesh këshu si... Si me t'njofshëm edhe nusën edhe kafen. Si me t'njofshëm, që t'folish fjallë t'mira për mua. Dëshira i me di, si që thot Merita. Janë ose pare, ose dasëm, kupton? Ose nusë, ose nusë. Pikërish, pikërish. Sa herë pas kam gërku për nusë. Sot, zyrtarisht, këtu të gjithë në veçkesh, kemi me u organizu, mobilizu, me ta gjithë një nusë. Hajde për hajër, inshallah. Hajde, inshallah, për hajër. Tratome dhe une, dhe gjithë stafi, dhe gjithë i kusin. Lash nam të gërku nusë dhe nusë asë gjëkundi. Do me thonë, s'ka nevoj për shumë fjallë, djallin e shihni për gjithë do ditë, gjithë do më gjesë. Ta shëk edhe të na në veçkesh jeni të e pa, keni me pa aljama vun, edhe në fund vendosni. I mirë po. E si është është kjo pun? I bukur po. I mirë, bukur është, djali busqeshun, pozitiv, edhe pare ka. A ki pare? Po po, pare, pare, kjerim po. Qa po donë ma shumë? Muskujt po, gjitha. Muskujt i bënë. Oj, Gjiki, ma e keqa ke në edicionin festiv që e patë me 31 vjetore dhe eftum një person që parë shikon fatin me letra. Edhe tham, enka se kom pyjt, a Allah hila, apo e gjonë nusën letra atona dhe une se më tranoj. Edhe për fatin e kesh ta që në vitin 2022 nuk shijet që ka me gjithë nusën, po i tham vitin 2023 para shijet. O, a një s'ka lidhje, po në i shoqit që me shëtit me bo partë e sa, ne. Pak që i së shoqit. Ato i regulojmë.